Eva, pas policit. Dhe që ti ke qef kur del polici, në fakt. Tani kalojmë në një rubrik. Rubrikën emocion. Emocion. Ne flasim për atë. A, po, normal. Emocion. Pak, sot pak kemi një tëftuar speciale, Goni. Personaj, apo personaje? Personajja vjen nga një përvoj shumë e gjatë e bashkëpunimit të Shqipërisë me Europën. A, kujtova. Po. Po, po kush ajo? Cila është? Nga ka ardhur? Nga. Çfarë thot? Kush është kalvari i vuajtjeve të saj? Çfarë impakti ka ajo në asocim stabilizimin e Shqipërisë në paktin e stabilitetit? Bashkimin Europian. Për të gjitha këto pyetje dhe mistere që përmledhin figurën, atëre kemi kënaqësinë të ftojmë personazhin në skenë. Ja, goni. Një sekondë, një sekondë. Nuk mund të ftohet kaq ftohet një personazh. A po, i lutem atmosferë, atmosferë. Këngën për Julia Roberts. Më takon një emër Richard Gears. Më mbrëma. Jam shumë e lumtur që jepni mundësinë të marr pjesë në emisionin tuaj. Oh. E çfarë pjesë të pëlqen nga emisioni jon? Më pëlqejnë shumë pjesët e poshtme. E ka fjalën për bokserat. Kishe gjë ti motra? Jo, mos kisha asgjë, po më që hyt, si quheni? Më thërisni për shkurt, tuta. Tuta. Tuta, tuto, tuti. A, tuta. Po. Mi, faleminderit që erdhe. Po pse pikërisht zgjove rubrikën emocion? Për emocion, pra. A, po. Për emocion e keni? A i emocion ka mërdhif me kohë me vakë mi motra. Na ka ngell vetëm puna. A, ka ngell puna, a? Tuta. Po. Po ju... Keni punuar, do më thëmë punoni, po, do më thëmë qëfar pune bëni? Punoj me veglat e mija. Tuta! A do një të atregoj? Jo, se kushe di pas taj se qëfar ndodhë, s'majmë përgjesi. Po nejse, atere mund të thuar qëfar ke punuar, qëfar ke punuar? Ka punuar në një hipodrom. Hipodrom? Qëfar është hipodromi, më false? Êshtë zbritodrom. Hipodrom dhe zbritodrom. Nuk ka faj, më goni, nuk ka faj. Vetëm unë ja ja përgjigjen. Hipodromi është një vënd ku kalojnë shumë kuaj. Dëshira e hipjes është shumë e madhe dhe bilaterale. Bilaterale? E thënë shkurt, ti mund t'i hypësh, por edhe mund... E të ta hypësh. E, këtova! O, që farë hipodromi që nga... Po mirë, mirë ati, ke qenë knaqër, e? Ke punuar vite? Shumë vite, 10 vjetë. 10 vjetë, ku, në qëfar vëndi? Në Peskara. Orela, po këta personajët gjithë nga Peskara nga vinë nga Italia. Nuk pasa në gjytet tjetër aty në Itali, apo aty të përqende më shumë ty? Më shumë. Një shumë bukur. Pa mirë, tani, më falë, më falë. Ua... Tuta, më së bërinë shumë se u djerësit dhe... Tuta, mirë të të pjësë goni tani. Kush është qëllimi i vizitës tënde në Shqipëri? Që është kjo pytje, Morgoni, që është kjo pytje? Jam apo nuk jam shqiptare? Shqiptare, je, ti dhe... 10 vjetë pun intensive ja shtetit. 10 vjetë pun, para, miliona, të fituar me djerës, të fituar me djerësën e balit. Me djerësën e balit? Po. Sa poshte pas ke balin, moj. Më falë, goni, po balin e kam bajtur lartë. Lartë. Sepse jam krenare, se jam shqiptare. Je. E kem bajt aqë lartë sa nuk e ullë do të balin poshtë. Edhe të gjithë të para do të investoj në Shqipëri. Qa thua? Po, do hap një shoqatë humanitare. Humanitare? Po. Ke për pare shumë? Shumë. Nuk do investosh, për shumë të bësh në rrugë në autostrate. Edhe rruga, koridori 8, koridori 10. Rruga Kuç Kukës, këshu, Durës Kukës. Pa mirë, shumë bukur për investit, do t'jetësh.
Se kjo Ornella i bën rrugët dhe pasat del vetë në rrugë. Do provohet puna, prandaj. Tuta, tuta. Mirë, po mirë, a ke gjetur këtu do më thënë një ambient, një mjedis që të investosht aman të ndimojnë apo të pengojnë? Si të duket Shqipëria, pra? Politika. Politika. Ja vlen shumë për të dëshiruar. Ja vlen shumë për të dëshiruar. Dhe gjej rastin, këtu në mes tuaj. Jo, po, për qëfarë nuk të pëlqen, tuta? Nano dhe Berisha. Nano dhe Berisha? Mos marveshje. Nuk të pëlqen, në? Kur ka ardhur në Shqipëri, sa kohë ke shkëputur nga Shqipëria? 10 vjet, ja? 10 vjet, po. Dhe prap vi, prap me mos marveshje. Mos marveshje, prap. Dhe gjej rastin këtu në mes tuaj. Ti bëj thirrje. Kujt? Nanos dhe Berishës. Largohuni nga rruga. Nano dhe Berisha, largohuni nga rruga, thot tuta. Ishni dorë një herë mirë nga politika e rrugës. Ah, shumë mirë, tuta. Po mirë, tuta, po nuk të dëgjua Nano dhe Berisha, çfarë do bësh? Do t'i ftoj tek e tek. Kom kryq me njëri tjetrin. Tuta, këtë doktor është të pari. Doktorin Berishën. Do të zgjas shumë takimi me Berishën? Varet nga Berisha. Po mi, po bisedove gjatë e gjerë, ti shkurt do vazhdoj biseda. Po me Nanon? Se kam për herë të parë. E ke takuar dhe herë tjetër me fjalë? Ja shtetit, po. Dhe falenderoj në mënyrë të veçantë presidentin e Republikës. Se? Sa kam ardhur më kaftuar në këshillin e të urtëve. Oh. Po çfarë bëni aty në këshillin e të urtëve? Rim urt. Mirë. Faleminderit tuta që erdhe në rubrikën Emocion, një personazh i shkëlqyer. Çfarë mesazhi ke për shqiptarët? I bëj thirrje shqiptarëve, kudo që janë, mos të kursejnë asgjë të veten për Shqipërinë, madje as jetën. A me tuta t'kemi, zërë mirë. Polici, jepi polici, jepi shpirt, jepi, se dhe unë si ty e kam filluar. O, polic, për qëfar kishe ti? Qa nga vëm doli ka ka fazi që parë, mura. Ornera të lukë ma ikësush, ornera të lukë, mere dhe largu me gjitha. A, miru pavshë, miru pavshë. U, që më famu e? Si ty e kam filluar. Që më famu e, ornera, mama sërë do t'i mështë. Ik ha midhje, ha midhje. Ha midhje, midhje.